Fakti që policia në bashkëpunim me DEA e partnerët italian deri tani ka kryer 29 aksione zgjësimi droge dhe ka planifikuar një operacion me 53 faza dhe 500 forca për muajin qershor-gusht vetëm në territorin e bashkisë Kruj. Tregon se kjo zonë është e tempushur me drogë. Pak ditë më parë, pamfleti publikoi dokumente dhe kontrata zyrtare që vërtetojnë sekretari i bashkisë së Krujës Artur Bushi, personi arrestuar 3 herë në Itali për trafik droge. I ka dhënë familjes Raja 5 hektar me qira për 10 vite në parkun pyjor të Krastës dhe afro 50 hektar pa dokumente për të mbjell pisha e mbashtim kafshës të egra. Por familia Raja ka mbjell drog në 32 parcela të zbuluara deri tani, dërsa policia u ka zgjësuar vetëm 9 parcela, duke ja lënë të tjera ca të vilen, ndërkohë që partnerët e DEA-s dhe ata italian i kanë orientuar drejt parcelave të shkëputura në rrethin e Krujës dhe Fushkrujës. Po kështu, kryebashkiaku Artur Bushi i ka dhënë 33 parcela të tjera në pyllin e Krastës me sipërfaqe totale 270 hektar, firmës Alp Kalustian të Ernik Hysenaj nga Tropoja dhe një egjiptiani me shtetësi amerikane për gjoja mbjellje frutashe bimësh të egra. Kjo firmë në muajin dhjetor 2022 e ka përfunduar kontratën një vjeçare me bashkinë e Krujës, por egjiptiani dhe tropojani nuk ja kanë dorëzuar pyllin bashkisë, ndërsa kryebashkiaku nuk po ua merr. Megjithëse e di që ata e kanë dhënë pjesë tek kultivues droge, bashkia e Krujës ka dhënë edhe 46 parcela të tjera nga 3 deri në 7 hektar, si dhe lejon zaptues të fortë trafikantë lidhur me qeveritarët dhe oligarkët që kanë gurorët pranë, të cilët sipas raporteve të policisë kultivojnë drogë. Por shefat kanë frikë të veprojnë dhe heshtin e marrin pjesën. Heshtja e policisë dhe e bashkisë ka lejuar dhe kthyer krejt parkun e Krastës së Krujës dhe zonat Bruz Zalle e Bruz Mal deri në kufi me Burrelin, në ferma kultivimi droge masive që kanë filluar të zgjësohen pas ultimatumit të zyrave DEA e antidrogës italiane në Tiranë. Policia ka kryer 29 operacione nga 53 të planifikuara, por në asnjë operacion nuk e arrestuar asnjë person. Megjithëse dihet të kujt janë tokat e kujt ja ka dhënë bashkia me qira, madje nuk janë arrestuar inspektorët e policisë së zonave. Kryeplisht, drejtuesit e njësive administrative të pyjores e kryetari bashkisë së Krujës që nuk kanë raportuar për parcelat me drogë. Siç e tham, policia ka kryer 29 operacione por nuk ka arrestuar asnjë person, duke mashtruar sikur nuk i njeh. Megjithëse dihet të kujt janë tokat e kujt ja ka dhënë me qira bashkia, madje nuk ka marrë në hetim as inspektorët e policisë së zonave. Kryeplisht, policët bashkiak, drejtuesit e njësive administrative të pyjores dhe kryetarin e bashkisë së Krujës, të cilët nuk kanë raportuar për parcelat me drogë. A do ta zgjësoj policia drogën e rajave e të tjerëve në malet e Krujës para se ata ta vjelin e ta çojnë në treg për të kompensuar milionat e hedhura për votat e PS-s, apo tani nuk do guxojnë ta bëjnë nga që ministri i Brendshëm Taulant Balla e nisi detyrën duke u thënë drejtuesve të policisë se ish deputetin Raman Raja e ka mik personal. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.